Përshëndetje miq. Sot do flasim për rastin e fitores Luiza Gegës, e cila u shpall kampione në kampionatin e atletikës dhe na bëri krenar natyrisht të gjithë ne shqiptarëve për sa i takon një medalje e cila nuk kishte vendosur ndonjëherë në gjoksin e një sportisti shqiptar dhe për më tepër të një atlete e cila atletika quhet mbretresha e sporteve. Luiza ka një histori sakrifice. Në fakt, çdo sport është një histori sakrifice, sepse kërkon orë të gjata trajnimi, kërkon ushqim special, kërkon dietolog, kërkon trajner për aspektet të ndryshme. Ndërkohë, vetë kushtet e Shqipërisë e bëjnë që mos i kesh këto lukse dhe vetë Zonjusha Gega ka qenë në këto kushte, pra është stërvitur në mënyrë më tepër, le të themi, autodidakte, sesa ka pasur mbrapa një ekip trajnerësh i cili e stërviste. Kjo pa dyshim që na bën krenar neve, sepse është një rezultat i cili nuk ka pas qenë arritur edhe në kohën kur sporti kishte subvencione më të mëdhaja, pra në kohën e monizmit. Luiza, pa dyshim që është një arritje e sportit shqiptar. Është për të theksuar që fitoria e vajzës duhet të na vërë në mendime dhe të na bëjë që të investojmë më shumë për sportet. Sytë tona janë të përqendruara tek futbolli, por ndërkohë ka shumë sporte të tjera të cilat do bëjnë që përveç anës komerciale, siç është ai i futbollit, të kenë edhe anën e asaj për cilës është krijuar sporti, pra shëndetin fizik të popullatës. Dhe këtë më shumë se sa futbolli, e japin edhe sportet si basketbolli, voleybolli, noti dhe mbretëresha e sporteve atletika. Fitoria Luizës ka bërë që një pjesë e madhe e popullsisë të ringjall edhe një herë ndjenjën e patriotizmit. Nuk kanë munguar me këtë rast të shprehin krenarinë e tyre shqiptarët e të gjitha profesioneve dhe të gjitha moshave. Por ndërkohë ka shërbyer edhe si një rast për të bërë kritika ndaj qeverisë, i cili nuk është një rast që e lënë të humbasin politikanët, me gjithse vetë karriera e zonjës Gega përfshin një periudhë që ka brënda të gjitha qeverisjet, edhe kur qeverisë PD-ja me LSI-n, edhe kur qeverisë LSI-ja bashkë me Partinë Socialiste. Pra, defektet, padrejtësit, mungesat e saja janë mungesa të gjithë spektrit politikë shqiptarë. Kuptohet që na ka kapur edhe patetizmi, duke thënë që Luiz neve kemi gjunahe ndaj teje, por ti na tregove se si duhet të sillemi, nuk kanë munguar në këtë pikë që nga njerëzit e zakonshëm, madje edhe pryftrin, kanë gjetur rastin që të bëjnë apele të ndryshme. Por në fakt rasti i Luizës është një rast si në gjithë shqiptarë, që përfaqëson në një farë mënyrë sakrificën e të gjithë sportistëve shqiptarë që marrin pjesë në sporte kompetitive dhe në gara ndërkombëtare. Neve kemi peshngritësit tanë, të cilët i shërbiten në kushte mizerable, megjithëse ky është një sport shumë i rëndë i cili kërkon që të mbështetet jo vetëm nga trajnerët, por edhe nga dietolog dhe nga mjek. Neve kemi edhe në sporte si boksi, bashkë me variantet e tia, ku sportistët shqiptar stërviten në kushte shumë të vështira. Okej, okay, jo, shumica e tyre nuk kanë pasur raste që të harrin rezultate të larta, qoftë për shkak të mungesës së kushteve, qoftë për shkak të mungesës së interesimit. Por është një thirrje që të stimulohen, sepse në të ardhmen këta mund të kapin rezultate të tilla. Rasti i kampionatit nxori në pah edhe një atlete tjetër shqiptare, Elini Gjengo, e cila në këtë rast
vrapoj, ose më sakt garoj për ngjyrat e Greqisë. Ajo u shpall kampione në hedhje shtize, një disiplinë e cila në Shqipëri pothuajse është harruar. Në këtë rast pati sjellje të ndryshme. Dhe kjo është në vazhdim e sportistëve shqiptarë të cilët kanë vazhduar dhe kanë garuar mbasi janë përgatitur në Shqipëri për vende të tjera. Kjo unë mendoj që nuk është për faji të tyre. Neve nuk ju kemi krijuar kushtet dhe ata kanë gjetur mënyrën më të mirë për të realizuar ambientet, ambicjet e tyre. Ky është edhe rasti e linit e cila është anatemuar nga disa dhe uruar nga disa të tjerë. Unë mendoj që duhet të mësohemi tashmë kur sportist me gjak shqiptar vrapojnë për ngjyra të tjera, për flamuj të tjerë, dhe kjo gjithashtu duhet të na bëj krenar. Rasti i zënjushës Django është një rast tipik ku ajo është detyruar të garoj për Greqin për faktin e thjeshtë se prindit e saj ishin pa punë në Shqipëri dhe u detyruan të emigronin. Nëna e saj edhe sot e kësaj dite punon pastruese. Madje në intervistën e saj të parë mbas fitores, ajo tha që tashti e mbrapa mamaja nuk do punoj më pastruese. Është saga e miliona emigrantë shqiptarë që ikin jashtë për një jetë më të mirë, ikin jashtë për një jetë më të mirë dhe sakrificën më të madhe e bëjnë për fëmijët e tyre. Kjo vajzëre shqiptare meriton gjithë respektin dhe dashurin ton. Pambarësisht se ajo ka thënë që e ndjej veten greke dhe këtu nuk ka asnjë gjë të keqe sepse ajo ka lindur në Greqi, është edukuar në Greqi. Por nuk e ka mohuar prej ardhin e saj shqiptare. Neve duhet ta përkrahim për këtë në ambicjen e saj që të eci për para, sepse jo pak grek e sulmuan vetëm sepse tha që unë kam gjak shqiptar. Dhe kjo është e guximshme në një vënd me karakteristikat të theksuara nacionaliste si Greqia. Kjo bile mund edhe ta penalizoj në karierën e saja. Por neve duhet të shohim anën pozitive. Janë me 10 sportistë shqiptarë që garojnë për ngjyrat huaja, sepse nuk kanë gjetur kushtet në Shqipëri. Nuk dua të bëhem patetik edhe të fillojmë të flasim që ne jemi të ligjë, neve jemi vrasës të sporteve, vrasës të talenteve. Këto janë kushtet e Shqipërisë. Ky është niveli jon ekonomik, kaq mund të investohet për sportet. A mund të bëhet më tepër? Mund të bëhet më tepër në qoftë se do zbatonim thënien e Helenëve të lashtë mendje shëndosh në trup të shëndosh. Por neve për momentin i kemi kushtuar më tepër rëndësi paras dhe trupit të shëndosh në kuptimin e kileve dhe jo të shëndetshëm në kuptimin fizik. Neve sot fatkeqësisht nuk kemi pasanik njerëz të pasur të cilët të investojnë në për sporte, më tepër kur marrin në përdorim klubet i marrin për të nxjerrë përfitime, për të shmangur taksave, sësa për të investuar realisht në këto sporte. Prandaj, nuk kemi pse u vëm faj atyre shqiptarve që ikin. E tillë është edhe Elini Django. Personalisht unë ndjeva krenar për të dyja këto femra që fituan. Sido që të jetë puna, kampionët me prejardhje nga Shqipëria, kampionët të cilët dali në botë ose rekordmenët dhe kanë prejardhje shqiptare, në një farë mënyre ndimojnë për promovimin e shtetit shqiptar, për promovimin e gjakut shqiptar, për promovimin e kompësisë shqiptare. Prandaj ata s'na bëjnë asnjë të keqe. Neve kemi gjunahe ndaj tyre sepse nuk ju krijuam kushtet, sepse është pak e tepruar që edhe sot e kësaj dite pushimi nga puna është një lloj penaliteti që zbatojnë politikat e partive fituese sa herë që vinë në pushtet, ku pushojnë njërën palë nga puna për të futur militantët e tyre. Dhe prindrit e Elini Gjangos janë viktime këtyre politikave. Ajo u linë në Greqi, u edukua nga Greqia, u stërvit nga Greqia, është normale të fitoj për Greqin. Dhe është normale
që të bëj tifo për këtë vend. Faleminderit që nuk e mohon që ka prejardhje dhe gjak shqiptar. Dhe kjo është jo pak për neve. Unë natyrisht që nuk përkrah deklaratat e pirodhimës, I cili jo vetëm që mohon të prejardhje në vetë shqiptare duke e quajtur vetën grek, por edhe thoshte të paqënë për një persekutim I cili nuk është se ka qenë I targetuar për pirodhimin me qenë se vinte nga Himara. Pirodhima kishte të gjitha shtrëngesat që kishin shqiptarët dhe në këtë kuadër nuk ishte nevoja që të fliste me nihilizm, madje me përbuzje për Shqipërinë, për një vend I cili normalisht e bëri gati për kampion dhe ishte Greqia pastaj e cila kori frutat. Pa dyshim që Greqia ka kontributin e vetë në bërjen e pirodhimës një emër të madh, por edhe Shqipëria nuk ishte më pak. Por ama nuk kemi pse nuk I themi faleminderit Elini Xhangos, e cila megjithse nuk ka përfituar asnjë gjë nga Shqipëria, nuk e mohon që ka gjak shqiptar. Dhe si ajo, neve do kemi shumë sportistë në të ardhmen, do kemi shumë emra në të ardhmen, ku e rëndësishme për bërjen e tyre do jenë kushtet, humusi ku ata kanë lindur, ku do edukohen. Por, në qofë se nuk e mohojnë gjakun e tyre shqiptar, atëre kjo është një bonus për neve, është një çmim I madh për promovimin e identitetit shqiptar. Ne duhet të mësohemi me këtë dhe të jemi krenar për këtë. Ashtu siç jemi krenar për Dua Lipën, ashtu siç jemi krenar për Rita Orën, ashtu siç jemi krenar për emra të cilët kanë të kontribuar në fusha të tjera përveç sportit. Padyshim që Luiza Gega na bën krenar më shumë se çdo kush tjetër, përveç faktin që ajo rezistoi këtu, u stërvit këtu dhe valviti flamurin shqiptar këtu. Por duhet të mësohemi dhe me emrat e tjerë. Prandaj, mua personalisht të dyja këto gra shqiptare më kanë bërë krenar. Bile habitem nga njëherë se si o jo thot për mbrojtjen e të drejtave të grave të cilat janë gati të flasin për çdo rast. Në çdo moment kur ndjej nerën e paras, që është që parash, nuk ngrihen në mbrojtje të kësaj shqiptare e cila u anathe mua, vetëm sepse tha që unë ndjehem greke, por e pohoj shqiptare dhe gjak shqiptari. Neve duhet pa tjetër të ndihemi krenar për Luiza Gegën dhe për pasarësit e saj, sepse shpresoj që nuk do mbyllet këtu seria e medaljeve të kampionëve dhe të rekordmenve shqiptarë, por duhet të jemi krenarë edhe për ata që do mbajnë flamurin e kombeve të tjera, por do jenë pasarësit tanë. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe ju rikujtoj si gjithmonë të bëheni pjesë e kanalit tonë në Dritare TV në YouTube. Ju falenderoj.